Më gjësë përshënë dhe përgjithë shikua se nga unë antikap gjyë, mirë se vini në transmitin të drejtë për drejtë në report. Televizion, mirë se vini dhe më gjësë në sotëm në emisionin shtypi ditës dhe jo. Në gjësë bashko dhe rinë orë nëndë, filimisht do të njime me titu rësorët gazetave për sot, shfar shkryet në gjithat për diqme që kam rritur në redaksis, sot jemi ditë e e -inte edhe shënun 27 korik për vitin 2023, në pas do të komunikohen që se të konë temës të ditës, e jo vetëm pak në si temë ditë, kemi vendosë që diskutojmë ato ndryshime që më do dhe ndjetë, nëse më temi në kupollën drituaset partijës socialiste dhe qëfar pritet nga takimi informal i qeverisë. E njësi në pasur në shtypit, me gazetën Panorama, duke parë zhvillimin kërësor që ka të bëj me ish të përndjekurit do të shohim edhe me detaje në ekran. Ish të përndjekurit dëm shpërblimi si do të bëhet logaritja për trashgjimtarët. Kësti i tret, më shumë se 8.000 trashgjimtarë të ish të përndjekurve politik janë në radhë për të marë kësti në tret të dëm shpërblimit. Në rastet, kur ishi përndjekurit nuk jeton më, Një dosje e e regull dhe e gatshme për të paguar, vetëm atëherë kur të gjithë trashgjimtarët pa për jashtim, do të kendurzuar dokumentacionin e duhur për gjitha rastet e trashgjimis. Gazeta Vion publikoj listën e profituazve, faqet 16-17 mund gjeni emrat e radhës, pra ishtë përndjegurit dëmshë problemi si do të bët logaritja për trashgjimtarët në këtë rastë. Debatet Lulzim Basha, gjdoj pastor të bashkohet me ne, akuza e gazmen bardit po bën së në partin demokratike. Për e brëndshme për vullën, pëdoja zyrtare drejt një beteje të re ligjore. E cim të kë zhvillimet partin socialiste. Këtë herë, ndryshime në partin socialiste, Edi Rama shkarkon në gjithë sekretariatin, i Damian Gjiknuri dhe vjen në blendi klosi, qëfar do të ndodhë sot në Tepelen. U tha se u shkarkua nga financat, Delina Ibrahima i tha themet e verës, Bledi Quqi, kreu i ri grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Në fotë është Kryeministri Edi Rama dhe një moment nga mbledhja e asambles komtarët Partisë Socialiste. Parat u shduken, grabitën 4.6 milion euro në aeroport, 122 vjetë burg bandës rinasit. E reportaj, Munella, një bank në natyrë, në toka si depo e nëndeshme e arit dhe argendit. E reagimi do të bëj varins, do të gjenden as kockat, kristi kërsenohet me jetë. Roli në misionin britanik në Shqipëri për këtë jësim nga Londra mora dekorata nga inveri 20 vite burg, historie e rale shëqirtrimit dhe pengu jetës. Në faqe 18-19 mund të zonit plot pra rubrikën historia po dosier. Opinionet e ditës a gronë gjek marka i shkruan. Fjalimi i babos në asamble edhe pësëzër jezitër zulumqarë. Begaj vs. Begaj, jo se Begaj për balë Begajt, është opinionin nga Benandoni, Andoni, jo se bën fjalë për presidentin e Republikës, dhe shohim në apsirën tjetët programit më konkretisht, dhe nga Albert Gjoka mund të ledzoni, gruaja që rilind pas gjdo sfide. Këto ishën gjitha zhvillimet në gazetën Panorama, gjithë më mbra në numër një kësa i tejnë të me gazetën tema Volumë versorët Gazetës Tema, Shkry Ministrë Kryo Socialisti Edi Rama, shojme dhe shkrymi që shëshëron, ndryshon kupole e Partijës Socialiste. Pra ndryshon kupole e Partijës Socialiste, quqi, kryetar grupi, klosi, sekretar i përgjithshëm. Që të kemë si të stëllim pak më vonë, pra jeni të me këtë ndryshime në pësë, apo i mbështes në këtë ndryshime në pësë të mara nga Rama Kupole ku traftoj, Basha apo Bardhi, Roland Bejko fletë për zjedhjet për përplasjet dhe zjedhjet në Partinë demokratike. Gjkata i lartë e lanë Burg, Belerin, Athina në zehet keq. kemi punë me tiranën, korupcioni i brënda sigurimit të shtetit, letra e gjendit special për e në verhojgjën. Vjojmë në pjesën e sibërmet të gazetës tema. Prioritetet e të ullandë balës nga krimi organizuar deri dirit e gjobët e policisë rrugore. Rubrika Antena Brënda Familjes muli kurios për mesajet e lullit me gazin. 3 milion euro drogë në shtëpi arestojnë dy shqiptarë në Itali. Vjojmë me opinionet e ditës. Mero bazë shkruan, socialistët ndajnë partin nga njollat e pushtetit. Frokë qupi të gjithë gabojmë me tritan kalon edhe opinionin nga Gronjë Gjekmarga, i fjalimi babos në asamble, beso ishë një dishkim që pa më gazetën panorama, versë në gazetën tema vjen me një tjetër titull. E pas edhe gazetën tema, më zhvëndosim me gazetën dita. Shohi materialin kryesor, denoncimi në spak hyneret e rëtëshës. Fokusohin më konkretisht për që bën fjalë, pra denoncimin në spak hyneret e rëtëshës. Nga krye redaktorët që të rektojnë privatisht kameratet sportive, tek drejtuesit që shqitën arkiven e festivaleve për borgje dhe kumarit, qudirat e dosje sedimore për media në publike që na përpinë gjithdo vit miliona nga taksat. Faksimilit e një për denoncimeve në prokurorinë po e posaqmi që prekin vetëm majnë e zbergut në një institucion ku kovidet prej dekadash. Si e cimëtej... Pjesa e tret nga Bujar Hoxha, rëfimi për tropojën, aratisja e handiut dhe trazimet në familjen Haklej. Opinion dita, Italia dhe qërëse e saj historikën dhe Shqipëris. Në mbledhe e asambles, shkarkojnë sekretarët e partijës sësëliste, sot ndryshime në qeveri. Zbardet vendimi pensioni pleqëris, koeficientët e rinjë që do të përdoren në logaritjen e pensioneve edhe një zhvillim të fundit në pjesën e sipër të gazetës dita që vjen nga diplomati Shaban Murati, ndërhyrje brutale e Vučićit në formatimin e qeverisë së re në Mal të Zi. Si do të rëndë shtetin fëqin ton verjor dhe një mashtrim vulgar diplomatik ku kanë rëndë dhe qarqet levantinë zyrtare në Tiran dhe Prishtinë. Në bërëndësi, në faqet 2 dhe 3 të gazetës, dita mund të lezoni pra këtë shkrim nga Shaban Morati. Ne përfunduam edhe gazetën dita, me këto zhvillime që pasyroshin faqen e parë në këtët përdiqme, do të vjoj me gazetën shqiptare. Shumë zhvillime në kërësor, ka të bëj pra me vendimet e asamblesë partijës socialiste, Asambleja përsës shkarkon gjiknurin, bledi quqi zgjidhet kryetar grupi, pra kryetar grupit parlamentar. Kryeministri bëni pun të ndershme që të mos shkoni në dyrët e spakot, largohet sekretari për gjithë shumë i cili thot, më mirë do të bëhet, rama vlerëson balën dhe spiro palin dhe për sërit, partia socialiste nuk do tjetë mburoj e askujt. Për të shëshuruar me foto, për pra këto 4 foto është kreministri, krejtësosialistit i Rama dhe antarët të tjertë, asembles, komtarët, partijës sosialista. Vjoj me opinionet e ditës, Basir Qolaku shkruan, basha me së pesë të përjaçtuarve të jeminit. Nga skëndermin Gjozi Muntletoni, rogozhina dhe skepticizmi proverbial i dorit të vogëlë. Afera incineratorve po përsëllojnë mazhoransë në Berisha, Damjani u flakë si Ahmetaj për të oratisur. Krevi Partisë Demokratike komentonë Asamblen e Partisë Socialiste. Takimi me dyrë të mbyllura ishte fytyra e vërtet e mafjes shtetërore më dërëzikshme në Europë. Turizmi arrinë rekord, 3.4 milion shtetas të huaj, hynë në Shqipërinë në 6 muaj, rritje me 33%. Dalit e shtetësve shqiptare nga Shqipëria në të vitit 2023 me aqësale të zotës nuk u pëptojt qartë më shumë se 576.000. Bardhi për jashtimi 50.000 antarve danë këtur për edhe që duan një pëdë private të besuarit e bashës kunder mbledhjes këshillit kontar të partijis demokratike. Rinas, grabit e 4.6 milion eurove, apeli i GKK lërnë fëqit dënimin me 120 vitë burg për 7 antarët e grupit. Vendimi vrau i shkunatë në gjukat apelit dënon me 28 vitë burg a gronë tanushin, dokumentet nga një gushti, pasaportet dhe ajdit i prodhon shteti, tarifat nuk pritet të ulen të njëta si tek privati. Vendimi dhe viteve 93-2013 pronat, 3.876 doset me pronarët që kompensohen dhe sa para mërë se cili. Ishtë në gjitha zhvillimet edhe për gazetën shqiptare, kaloj me gazetën Telegraf. Telegraf është e radhës në ekran, pra me njërë dhe mëndim në regjis, e kemi zhvillimin kërësor, që ishtë fokusohemi më konkretisht denoncimi i avokatit, si a zhëbërë, jam më kërkoj 30% për të marë fondet bashkimit e Europianë tek sa Bashkim Europian blokoj 112 milion euro fonde për shkakt korupcionit, avokat kujtim të sakra një zbulon skandalin se si fonde të bujësis këthehe në një skem oligarkie. Agencia Zhvillimit Bujësor dhe Rural më kërkoj 30% të fondit të bujësis për të aprofituar kurse tani përshinde që duan ka rritur në 50% i jasë i binë dorë të oligarkëve milionat për fruta egzotike. Asambleja Komtarë Parti e Partijës Socialiste, Rama shkarkon të gjithë sekretariatin e pësës, emrët e rinë do të gjithë në shtator zbardhe në ndryshimet në qeveri. Publicisti Bashkim Hoxha, takime presidentin, Begaj hapur përmisore për dimensionin kulturor të shtetit, politikës dhe shoqërisë. Doktor Zekri Palushi, Fitorja e mazhorancës në Rogozhin duhet të të merroj, turpëroj e njërës të zgjoj e mobilizoj gjdo shqiptar që vlerëson virtytet njërzore, lirin, demokracinë, sovranitetin dhe dinitetin komptar në 10 vite u këthyën në industri korruptive. Alarmi nga Washingtoni, shëbat, pare lejmërojnë qytetarët, bëni kujdes të shtuar në Shqipri për shkakt të krimit dhe rritet e palishme të drogës. Buqukun, dërprere e fondeve të bashkimit dëropian, dërshkim për legalizimin e kanabisit. Elona Agoli rëfen pjes nga jeta e poetit të madhë dritëro Agoli, ja qëfar të regon vajza e kolosit të madhë të letërsisë, Elona Agoli, nga e të madhit dritëro si student në Moskë. Qëndrimi në bordelin që kishte frekuentuar edhe Pushkini për jetimet, për këtimet e librave dhe mali për Shqipërinë sociale, zinjëria, jasa do të paguajnë shqiptarët i jashtë për pasaportën shqiptare. Dështimi e raporti kuksit braktiset edhe nga Wiz Zero Fludurime. Shkarkimet selektive nga vetingu, një tjetër gjyshtare fiton në Strasburg. Vjëm e rubrikën Mozaik dhe Aktualitet. 80 vjetori masakrës, Feti Zeneli, ja historit dhe dëshmit në të shenë i rabies që inzë vetëm zemra. Hyqmet Zane, Konvend e Lozanës, në nëshkrimi të raftirës antiqame, 16 vjetë pa zonja nga qyteti, Violeta Manushin, Flet Pelinku dhe Milkani. Mjekësi, si të mos nga troni simptomat e tiroides dhe menopauzës, ja këshilat për të shmangur së mundjet e zemrës. Kalem të kopinionet dhe komentet e ditës, nga profesor Elmas Sherifi mund të lezoni komentin me titull Kosova me një shans të rritë diplomatikë. Lutfi Dervish shkruan, mega operacion për kërkim shpëtimin e vullës. Beso ishtë në komend që ka të bëjmë situatën partinë demokratike. Me opinionet e ditës, lëm pas edhe gazetën Telegraf, do të jetësim më temë, gazetën e parafundit për ditën e sotme, është gazeta sot. Në foto kërësore të së cilës është Asgand Haklaj, mirë vë du të shojme dhe shkrymin që shëqeron, e kemi në ekran me detaje. Vjeshtë të nëzet për Saliber, ishin Amerikanët kanë gati planin për të shdukur plodusisht nga politika. Ja biznesmeni që do të qoj pas hekurave dhe si non grata rizikon të ekstradohet drejt shëbave, asgan haklaj plas bombën. Nga lidhjet me ishë sigurimin e shtetit, tek përdori e mercenarve për të shkaktuar kaos në Shqipëri, haklaj demaskon berishën. Betëm në gazetën sot, ja 15 provat që do të fundosin në lirë metën dhe bashkëpunëtorët e ti, zbarë dhe dosje e plotë e aferës e lobimeve të lësëjis në Shëba, gjithë ku e partisë e liris rezikon burgun. Plas skandali, ja si gazmend bardhi dhe financoj foltoren me fondet e pëdë zyrtare, sekretari përgjithë shumë i përfshirë në afera me familjen e Sali Berishës. Bardhi nuk e zhdojnë nga marëzia, vazhdojnë betejmë për të blokuar zjedit në pëdën. Kamikazi berishës, kërcën hapur, lullëzim bashën. Medëm të këshvillimet nga vendi, kalujmë të omendet e kato në partijinë socialiste. Pas i lëshoj Arben Ahmetajn, rama për zë Damian Gjiknurin nga partijinë socialiste dhe i hap rruga arrestimit të tinga spak. Ja si afera e inceneratorve do të qoj në pranga, ish numrin 2 të Selis, Roz. Nga e mërimi bledi quqit si kreu i grubit parlamentar të shkarkimi i gjithë sekretarëve në partinë socialiste dhe thirje kongresit jërë zakonshëm në shtatorë, ramën bledhe asamblen dhe lë në angës ministrat. Vakancat në Këllëgjë dhe Këllëpë, ambasadër Shëbave për më tonë se do të ndijen nga forë procesin dhe ju bënë thirje kandidatëve të kualifikuar që të aplikojnë. Desarë Sulejmani, Western Balkans Youth Orchestra, Youth Orchestra, një sturin koncertor në Durrës, 65 muzikantë nga 15 qtete, koncert në amfiteator me veprat të gjinis dhe valës simfonike pra uh, orkestre të rinjëve në Balkanin, të Balkanit përëndimor. Pashin të të mëllit, mund në lizohin atë janë të ndërësuar pra për këtë aktivitet. Komente dhe analizat e ditës, Besi Bekteresh i shkruan, Teatri i migjeni, Bashkia dhe Shkodra për të lidhur në një të vetme. Nga Pandeli bardhi, biznesmeni Maksim Fejzula, men i që ka biznes, që ka për biznes, balmirësin dhe ushtaraku që ka dhën shumë për Shqiprinë. Bujar Braho shkruan fluturimi pindaresk i gjaguardit të kryeministrit. Së fund një zhvillimet nga rajoni dhe nga bota, thesari rus po zbrazit, ekonomia do t'i haj kokën Vladimir Putinit, presidenti rus do t'gjendet para zgjedeve të vështira, ja dhe sa kohë mund t'a përbaloj luftën. Rusia zbarko në dere në shtëpisë NATO, Natos, Putin i sakmarin, ja ku mund të ndodhë dy luftimi që i druhen të gjithë, dhe si mund të ndryshoj pa përjitur rrje e konfliktit. Gjyqë Amerikanë të rëndit Kosovën dhe Serbinë shëbat pritët që të sundojnë me dorët hekurt në Balkan të anje të utje se u haruan heshtje sankcionët e Beogradit në Moskës. Syricia zvërshgonë gjithë shka në Ukrajinë, raporti bujshën në zirë zbuluar shëbanë, i e lufta klandestini që po zhvillon 007 Amerikanë në Kiev, zbardhen marveshje dhe fshekta me Rusinë. Lëm pas edhe gazetën sot, do të vjojmë së fundi edhe më shumë interes. Në fakt, me panorama sport të fokusuar të kë një ndeshje, një ndeshje madhe sot në ligjën e konferences Beshiktash në tiranës, që fokusohemi edhe më konkretisht në këtët përdiqme, si pasqyrohet pra kjo sfidë. Tirana hygjëm në Stambol. Bar dhe blut sfidojnë Beshiktashin në një stadion plot, ja si do të luajnë. Orges shehi të rejnirim, as një së i humbur, do të tentojmë surprizën. Se në lë gynesh, apel të urgjëve të iranë, luanë mirë jashtë. Gynesh është të i beshiktarshit, ishtë të rejniri komptarës dhe nga më të njërit në të urshin. Kristal Abazaj pa frik, ja jatë shfarë duhet të bëjmë. Mbedëm i të këndeshjet e ligës konferensës edhe sfida që në luajtur djemë, Struga Budu Qnos, 1-0, këftor Struga, skuadrë shqiptare kampionë e Macedonis Veriut në deshjën e parë, sot luen, Beshiktash Tirana, në orën 20, për në orën 8 në mbrëmje në Istanbul, Viktoria Përzën e Qekis, drita e Kosovës në orën 19, duke gjinë i Kosovës me rjekën e Kroacis në orën 20, dhe shkupi skuadrë shqiptare nga Macedonia e Veriut me Levskin e Sofjes në orën 21. Ledjo Pano, Grezda si Qani, Partizani të shkundet. Analiza ish me fushorit, diçka nuk shkon me sulmin, mba mu duk shumë i vetnuar. Superioria bojkote kuksi, la që mund vlaznin. Sulmuen si redon gjitha më gjik do pjet për dy golesh në ligën e kampioneve me ekipin e ti Karabak të Azerbajgjanit. Vendimet në basket, bes lidi e akuzon, fër shëbëja si pronë private. Së fundu shkurimi e zhvillimet nga futboli europian, Juventus, UEA, debuton dhe Milanit, milik dekleron i jemi për titull. Do pjetëve se dy golshi, ma gjinë shtetet bashkuarën Amerikës, Leo Messi u shënon 100 skuadrave, sulmuesi Turam në delirë, qëfar pritje jetë e kinteri. Diali pa frena, vjenë quk vëze, zhiru, Milanit do tjetë spektaklë. Ishte gjithë qka edhe në gazetën Panorama Sport, dhe kështë gjithë pasur e shtubit për ditën e sot, me numri kësaj të e indër për datën 27 kori këtë vitit 2023.